Mbi 60 persona janë ndaluar deri tani nga policia në ndryshimin e shkaktimit të incidenteve në lagjen Gjorçe Petrov më datë 19 maj, ku mbeten të shkrumbuara pothuajse të gjitha objektet afariste të shqiptarëve në këtë lagje. Ministria e Brendshme Gordana Jankulloska thot për disa nga personat e lartë përmendur janë ngritur padi kundër vajtjeje dhe për disa padi penale, ndërkohë që 5 gjenden aktualisht në paraburgim. Policia ka ngritur tani mbi 60 padi, një pjesë prej tyre janë kundër vajtjeje, një pjesë janë penale. Gjaditës së djeshme u ngrit edhe padia e fundit në të cilën janë përfshirë edhe 7 persona. Nëse gjatë periudhës së mëtejshme, gjatë zbardhjes së incidentit konfirmohet se ka pasur edhe pjesëmarrës të tjerë që nuk janë përfshirë në këto mbi 60 padi, sigurisht që ekziston hapësira e shtimit të numrit të padive kundër personave për të cilët do të vërtetohet se në çfarë do mënyre kanë qenë pjesëmarrës në prishjen e qetësisë dhe rendit publik ose në vepra penale të lidhura me incidentet që ndodhën në territorin e komunës Gjorçe Petrov, deklaroi Gordana Jankulloska, ministre e Brendshme. Jankulloska theksoi ndërkohë se Ministria e Punëve të Brendshme në bashkëpunim me vetë qeverisjen lokale do të ndërmarrë aktivitete dhe iniciativa të cilat do të mundësojnë qytetarëve që të ndihmojnë policinë dhe me këtë të përmirësojnë gjendjen në fushën e sigurisë, qetësisë dhe rendit publik. Qëllimi i këtyre aktiviteteve të cilat bashkë po i zbatojmë në terren mes qytetarëve është edhe ajo që ne të veprojmë në mënyrë parandaluese, përkatësisht i mësojmë qytetarët për obligimet e tyre, përkatësisht mënyrën e sjelljes ku ata kanë përgjegjësi personale sa i përket kujdesit ndaj pronës personale dhe në mënyrën e sjelljes personale gjatë prishjes eventuale të qetësisë dhe rendit publik, tha Gordana Jankulloska, ministre e Brendshme. Protestat në lagjen Gjorçe Petrov nisën më datë 19 maj dhe zgjatën 3 ditë në arsyetimin si qytetare të kësaj lagjeje, po shprehin mlefin ndaj vrasjes së maturantit Angel Petkovski. Me këtë rast huliganët shkatruan pothuajse të gjitha objektet afariste në pronën e shqiptarëve, të cilat ndodhen në këtë lagje.